Faleminderit shumë, faleminderit shumë zonja dhe zotërinj, mysafirë të nderuar, mirë mbrëma dhe mirë se vini në show spektaklin tonë dhe t'juajin në Odeon. Mirë mbrëma, zotëri Naim Abazi. Mirë mbrëma, mirë je. Mirë mbrëma, mirë mbrëma, mirë mbrëma të gjithëve, mirë mbrëma Kosovë, mirë mbrëma shqiptar, kudo që të jeni, e ngado që të jeni. E, ja ku jemi përsëri bashkë, jemi në këtë të shtunë dhe nesër e dielën në mëngjes në radio televizionin 21. Jemi në sheshin e fjalës së mirë, e këngës së bukur, ku për çdo javë sjellim gjërat nga më të bukurat dhe mundohemi që të jemi koherent dhe konsekuent në atë që të bëjmë shumëçka në mënyrë që ju ta kaloni sa më mirë me spektaklin tonë. Do të kemi shumëçka të bukur, kush të ka vesh? Si gjithmonë, e nderuara zonja Diana, e të cilën e gjeni në Suharek, domethonë butiku Diana Suharek, e gjeni edhe në rrjetet sociale, në Instagram edhe në Facebook, edhe i keni numrat kontaktues Me gjithë Diana Fashion. Nëse desha me tregu, edhe një ditë shkova për Prizren, u ktheva në Suharek, edhe Diana e nderuar, me djalin e saj sigurisht, dul me një thes fustona, tha që ta janë për ty. Faleminderit. Përshëndetje. Për mirë, jo për ty. E, do të kemi shumëçka të bukur sonte, do të kemi mysafir të veçantë, do të kemi humor, do të kemi këngë, e shumëçka të bukur. Le të falenderojmë nga zemra si gjithmonë sponsorët tanë, ata që bashkë me ne bëhen realisht edhe autorë dhe kreatorë të spektaklit, se jemi na, janë edhe ata, po janë ata, jemi edhe na, jemi bashkë para spektatorit dhe telespektatorit që na ndjek gjithandej. Edhe pa humbur kohë, le t'i thrasim ato që na sjellin gaz çdo javë, me humorin e tyre, me satirën, me alegorinë, por bëhen një pikë pritjeje çdo të shtunë, le ta shohim se çfarë do të na thonë sonte Dada Hyr dhe Kulja. Mama, kuq, kuq, ke dashuri, dashni, ke dashuri, lumturi, dashuri, ne jemi qysh Sa merr mësysh, qaq ti, s'po di sa herë po vish Po natyra kuq rrem vjeshta, peshe, po. megjithatë ngrohtë. E paskit përshtat me krejt. Po na ngroh pak se... Viki, mirë, Dada Kule, mrapa e ki nxehtë, mos Jo, po, për shumë të në zetu, në shpi, që po më po më knaq. Jo, shumë se që tu, një me njeri kështu, kështu të jenë në shpi t'vet, po. që knaqesh nxehtë, lumtur, e gëzushëm, e të natë mira që, jo si konë shpi teme aty. Pse që, që u bo? Merreni me men, hi në kuzhinë, çka me pa shporeti i bret. Thash djali, thash djali jem, ça u bo kjo papastërti kështu, pse që kaq i përlyt shporeti, oj nonë tha baba, tha ka përzhit dhu. Qysh do thash ka përzhit pa fërtere, a? E tu bona nervoz, e tu bona nervoz, e të thirri Kulën, Kule, thash, ça po bën, kur kjo hala ma zi. Thash, që valla tu i hek do killa pesh. Thash, ku pi hek, a në sallë të fiskulturës, a? Jo mëri, po në WC. Okej, thash, bënu gati, hajde dalim të hajna të pina diku diçka se qysh më ka bo ky i jemi nervoz, beso mu kajke. E, mirë të ka bo, se vetë e ki zgjedh, se të thojsha, merre burrin që ka shumë pare, se tek e fundit, krejt mashtrojnë, krejt t'i dhunojnë, krejt tradhtojnë, kështu që kur të kanë, bile ma mirë me kajt, rrugës ka veni ka deti i Maldives, Po, se me kajt në kajt te Bedria i Mahallës. Ai që ta kjo, po, që të Nejse, qumë dëllëm, e në, po, a di çka? Unë e të thash, ma mirë është me dalë, mu bo bashkë na, e me shti për hallk, e ki po, o ne, si të bohën dy gra bashkë, ketë një mahalli ka plemza. E ka kyshën, pak e bohëm, të aty, na hekët nervoza, e dëllëm. Po, po, valloj, nëse dëllëm, thash, hajt tash ti me kesh pak, oj hyrë, Amerikanët po shkojnë mëri në Mars, e na? Çka na? O, te na vjen Marsi vetë, oj budall mas shkurtit me leherë. Ti masi u ulëm edhe po vjen kamarieri, po porositim na, heje, pije, tëna, ta ashtu shkoja i mi bo porosin, kur që të afër neve një tavolin. Një burr, një kamarier tjetër pja bon, tha, zotni, tha, çka don me pi ajo, kjo gruja juj? Kur ai hiç, pa një, pa dy, tha, kjo gruja, tha, në shpi, tha, ma pin gjakin mu, a këtu, tha, birja një kafe. A i ki po dy veta dy partnera që që më ziti, Po. kur puthën i mshelin sytë dhe me ka denu, bo nami. Po. Masani i thojnë, ku i pota sytë? E qaj budalla, ish martu me qatë grun. Qaj? Qaj. Po? Me shpresa që ka mi gatu si nona. A kjo të e rres si baba, pa, pa, pa. Zalë të a bërë. E, me ardhë buka, ja nesër na po hojna, që aty kur penina që atje, bo, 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 një farë zhurme. Oj qyqe ça u bo kur këqyri atje, ni kamarier i thojke njanit, o zotni, të dehurve nuk ju shërbim, pa njo pa dy veç kur t'u kthy ai ka hone po më këqyr drejt n'sy. Trashalluqëve tha po ju jep një bukë me hongër tha nonën e pita. Që? Oj, hyrë, që sa kom dash me të kallzu diçka. Ha, çka? Po vike diqysh marre se di as vetë, pse? Fol mori se më kupe, çka? Që 7 muj ditë ma rrugë. Ku be me rrugë, kur ti s'je tu punu kërkën? O, ma pa çu njoni fotografin e burrit me gru. Me gru? E të hi në Google, Po. e të investigoj, e të hulumtoj, e të bëj, si unë e qysh di mo. Ka? Të çeli një adresë fals e kap burrit fotografin e t'i thëm. Ndo që mos m'ja çu grus tone, ki më më pagu. Edhe? A e fotografi menaxherja e firmës tyne. Po. E mos me hyp, mos me hup atë menaxherën, a din se shumë e zoja ajo, shumë punëtore. Çdo muj ka nimi euro, ding. Po e a kish në i sen me atë menaxherën, a? Ajo, ky mëri po kunati. Shëti, kunati, kem jam qifdela. Kunati, pa din qysh. Kunati një anë, kunata tjetrën anë, e m'jam shefa, për ditë mos më Po, dit, po. këta si çifti i lumtur, pa pikë nderi. Ah, he, he, qashtu është. Një dost i jemi që hovi, thot. Nderi nuk humbet vet. Nderin mund të humbasësh ti. Po pra, ah.